Të nderuar bashkëqytetarë të Shkodrës, me 2 prill shënohen 35 vite nga dita kur rinia shkodrane u ngrit në mbrojtje të votës së lirë, duke lënë një gjurmë të pashlyeshme dhe një kthesë të rëndësishme në historinë e vendit tonë. Pasojat e asaj dite, 2 prill 1991, ishin tragjike. Katër të rinj, Arben Broci, Besnik Ceka, Bujar Bishanaku dhe Nazmi Kryeziu, u vranë nga forcat e policisë së regjimit komunist, ndërsa shumë të tjerë mbetën të plagosur. Këta dëshmorë të demokracisë mbeten sot një thirrje e gjallë për të gjithë ne, për t'u ngritur në mbrojtje të lirisë, të drejtave dhe votës së lirë. Me datë 2 prill, në orën 11, ju ftojmë të merrni pjesë në ceremoninë përkujtimore në nder të katër dëshmorëve të demokracisë. Në këtë aktivitet do të na nderojë me praninë e tij kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Ju mirëpresim.